Μα για μένα είναι σάι που είναι κόπη. Kolegë në rumë ka plët arsye që kryetari Haradina i dalë për balë jush sot është situata politike në vendë, zhvillimet e fundit politike në vendë. Mirë po, aleantës sot e ka një arsye të veçanë, sot për imbush 20 vjetë, dhe kryeministri Haradina i kryetari Hakës fillimisht do të ketë një fjalë për 20 vjetorin e aleantës dhe pastaj do të jemi të gatshëm për të gjithë edhe pyetje. Kryeministër për pa Haradina, fjalë të jeta. Faleminderit, Muharrem, përshëndetje media. Aleanca për Armenin e Kosovës, sot i kam mbushur 20 vjetë, qindra mira aktivist, antare, simpatizant, për 20 vjetë në radhë e kanë bërë aleancën pjesë historisë politike të Kosovës, të pluralizmit e vendimarjes politike, por edhe subjekt të rëndësishëm në shtetëbërjen e Kosovës. E sfiduar që prej themelimit saj, Aleanca për Armërinë e Kosovës në jetën e vetë politike, ka qenë pjesëmarrëse e gjitha proceseve në për cilat ka kaluar Kosova, që nga qërimi i plagëve të luftës, shpallja e pavarësisë e deri të ndërtimi i kapaciteteve shtetërore të Kosovës. E shuar për konsistencën e saj, Aleanca ka qëndruar fuqishëm në mbrojtjen e interesave nacionale e shtetërore të Kosovës, duke u rreshtuar në kursin e vlerave e të parimeve pro-përëndimore e veri atlantike. Ajo në dy mandate ka udhëhequr me qeverinë e vendit në vitin 2004 dhe në vitin 2017. Në mandatin e parë të aleancës në qeverinë e Kosovës ka për të parën herë në histori e shkrijuar Ministria e Punëve të Mbrëmshme dhe ajo e drejtësisë kompetencë kjo e marrur nga UNMIK-u. Po ashtu, në ndërtimin e aleancës në vitin 2004, qeveria ka vendosur themelet e pavarësisë në ardhje të Kosovës, ju kujtohet standardet para statusit, gjë e cila edhe ka kulmuar me shpalljen e pavarësisë Kosovës në 2008. Gjatë qeverisë, së mandatit të fundit, qeveria në ndërtimin e aleancës ka bërë të mundur krijimin e ushtrisë së Kosovës, realizimin e të drejtës pronësore mbi treqen, pavarësimin energetik të Kosovës, rikthimin e subjektivitetit ndërkombëtar Kosovës, ndaljen e skenarëve për prekjen e kufive dhe coptimin e vendit. Edhe në planin lokal, AK ka qenë ndër partitë më të suksesshme. Ajo ka qeverisur ose bashkëqeverisur pothuaj me të gjitha komunat e Kosovës. Kontributi i aleancës në qeverisjen lokale ka qenë një rëndësie jetike për qytetarin. Sot aleanca udhëheqet me 7 komuna dhe bashkëqeverisë me paq. Por, pasuria më e madhe e aleancës, për këto 20 vjetë, kanë qenë antarët dhe përkrasit e saj besnik, të cilët nuk janë lëkundur asnjëherë duke besuar në vizionin dhe politike në aleancës. Njerëz moshave e profileve të ndryshme që janë shumë e që vazhdimisht kanë ardhur duke ushtuar. Pra një falenderim dhe një njohje për secilin e secilin veç. Me besim në Zot, aleanca i qëndron besnike shtetit e Abdel, familjes e pronës private që është shejt, besnike nda jetës, të drejtës dhe lirisë e individit, e udhëhequr nga vlerat tradicionale shqiptare e me orientim euroatlantik, gjithmonë për ligj e drejtësi, barabartë për gjithë. Te shqiptare thonë se shpia është e Zotit dhe e mikut, prandaj Kosova, sa është e jona, është e miqve tanë, e Amerikës dhe Evropës. Kosovën e kemi bërë bashkë dhe bashkë do të afërsojmë. Gëzuar Aleancë, gëzuar Kosovë, faleminderit. Tani politika, partit politike, të gjithë i obligoheni insioneve, pra insionit të gjithësori, gjitha niveleve, edhe të gjukatës kushtetuse, aleansa respekton vendimin e gjukatës kushtetuse dhe shilët në përkushtet plot me këtë vendim, duke zbatu pra dhe përgjësit politike që ka si fosë politike në të armen.
pa ne rispettojnë në përpikmëri vendimin e gjykatës kushtetuese. Pyetje tjetër? Koleg? Nëse... Po. Atëre, nëse të shiroj edhe një moment kësut, falenderoj mediat se po ashtu 20 vjet jemi bashkë prej themelimit të aleancës, më kujtohet mund këtë objekt. Ju falenderoj shumë po ashtu për angazhimin e juaj për punën që kemi bërë bashkë. Faleminderit.